Në konviktin, Pelagonia në Shkup, këto janë kushtet me të cilat po mbyllet edhe ky vit akademik për studentët. Një studente që tashmë 3 vite me radhë banon në këtë konvikt, tregon se kushtet janë të këqija dhe si pasaj studentët detyrohen që vetë të përkujdesen për rregullimin e dhomave të tyre. Fillim sigurisht gjithkusht prit që një konvikt duket shumë më mirë me kushte më të mira, po kur ballafaqohesh me realitetin në një çfarë mënyre zhgënjehesh, sepse kushtet këtu nuk janë edhe aq të mira, aq ideale sa për çun një jetë studentore. Disa studentë të kateve më të larta ankohen se kanë probleme me ashensorët, të cilët nuk janë në gjendje funksionale. Ashensori nuk është në gjendje operuese, sikurse në të gjitha konviktet tjera, dhe kjo paraqet një problem të vogël për ata në katën e 8. Një pjesë e studentëve nuk dëshirojnë të flasin më tepër për kushtet që kanë në këtë konvikt. Drejtoria e konviktit të kontaktuar nga televizionin 21, thonë se studentët përmendin vetëm gjërat negative në konvikt, duke anashkaluar dëmet që ata veti shkaktojnë. Sipas tyre, ky konvikt do të filloj të rinovohet që nga muaji korrik dhe pritet të përfundoj deri në shtator të këtij viti. Problemet me konviktet e vendit kanë filluar disa vite më parë, kur disa student shpërndan fotot e dhomave të tyre në rrjetet sociale.